kaq të paknaqur ndërkombëtarët me Albin Kurtin dhe pse përpiqen ta cilësojnë gjithnjë me këtë qeveri? Jo, Albin Kurti është një aktor racional, por edhe kokfort. Nuk është një yes man si që janë këta të Tiranës, u çdo gjë që vjen nga SBA-t apo nga Bashkimi Evropian janë yes e bëjmë ne. Kesh nuk i ka dalë. Por ai jo nuk i ka dalë as pak keq, por mendoj që po luan një lojë për ta pasur kartë për zgjedhjet e ardhshme. Pra, mbas një viti mbaron mandati i tij si kryeminist, ai nuk ka ndonjë sukses në aspektin e brendshëm, pra nuk ka një rritje të mirëqenjes së popullit në qytet apo në përgjithësi, nuk ka ndonjë vepër të madhe që mund t'ia shesi si ka një ulje në përqindje në sondazhet që janë bërë. Jam dakord me ty dhe ndoshta përdor kartën e nacionalizmit për zgjedhjet, por fakt është Lita që Kurti po ja del të eliminoj në thonjza influencën serbe në veri të Kosovës. Tani, në rrasë e i heq monedhën e tyre 1 dhe në rrasë e i heq drejtimin e bashkive 2, ata janë thjesht personat të cilët jetojnë në Kosovë. Por nuk janë shtetë brënda shteti. Unë nuk dua ta shikoj kështu, sepse karakteri shtetit Kosovës nga themelimi i saj ka qenë një shtet multietnik. Pra, ku edhe komunitetet etnike brenda saj kanë të drejta dhe sigurisht kanë pëlqime, interesa, qoftë dhe simpatizime për Kosovën, për Serbinë, për Turqinë, për Ashkalit, për Bosnjën. Pra, nuk e shikoj kjo si një problem. Kosova duhet i trajtoj minoritetet e saj me një dashamirësi dhe me një zemërgjërsi dhe mos të sillet si që sillej Serbia me minoritetet e saj brenda Federatës Jugoslave. Pra, sy për sy nuk ja vlen. Dhe mendoj që më tepër është kjo pjesa politike, ku Albin Kurti në munges të arritjeve dhe sukseseve në politikën e brëndshme të mirëqenjes dhe veprave të mëdha, trajton një kartë si shtrirën e suverenitetit në veri të Mitrovicës, si një sukses të madh të qeverisës së saj. Duke ditur që edhe opozita atje është e dobët për shkak se leadershipi i UÇK-s nuk është më aktiv në politikë si Hashim Thaçi, Jakup Krasniqi. Nuk do ishte diçka e re. E ka përdorur gjithmonë nacionalizmin, gjithmonë ka tentuar që të marrë vota me politikë ndërkombëtare, sërse ka spitale më të mira, nivel arsimi më të lartë, ka ndërtuar çerdhet që premtoi apo të tjera detaje. Pra, brenda për brenda, pothuajse është në vend numëro dhe përpiqet të përdor kartën e politikës ndërkombëtare të rëndësisë influencës së Kosovës sipas tij në fjalën dhe peshën që ka në tryeza me ndërkombëtarët dhe përballë Serbisë dhe Vučić. Pra, duket sikur votat i merr se un jam armiku më i madh i Vučić. Kjo është ideja pak a shumë, gjë që e ka përdorur edhe më përpara. Po, jam dakord, e ka përdorur dhe do ta vazhdoj ta përdor në mungesë të këtyre sukseseve. Por ai duhet bëj shumë kujdes me faktin që politika amerikane, administrata amerikane, si e Këshillit Sigurisë, në këtë rast O'Brien, si Departamenti i Shtetit, i tërheqin veshin apo i bën me dije që politika të njëanshme, agresive, ndaj komuniteteve, qofshin dhe këto serbe, për cilët Kurti vetë nuk ka ndonjë simpati, por jetojnë në një shtet multietnik, ku edhe si pas kushtetutës, duhet ju garantohen disa drejta, sigurisht jo në shkeljet e suverenitetit apo në çështjet të tjera, por duhet jetë i kujdesshëm dhe më harmonik. Dhe sigurisht mendoj që qeveria Kurti është e vëmendshme për çështje që lidhen me Serbin, se sa me faktin që po ja kërkon SBA-t, sepse vetë ambasadori Amerikan në Prishtinë ka transmituar fjalët e Departamentit Shtetit dhe të Shtetit Amerikan. Por ai po, si them, po e çon gardhin pak më tej dit pas dite derisa të ketë një kundër reagim dhe ai të jetë mbrojtësi i shqiptarëve duke e kthyer në një kartë politike për zgjedhjet e ardhshme. E shikoj si një lojë më shumë politike se sa
dëshirë për të shtirë sovranitetin në veri të Kosovës.